Pra, mungesa e një planifikimi, mungesa e një studimi të sakt, mungesa e hapave të dur për të hedhur në të artëmen, përsa i përket reformës në drejtësi, duket se ka bërë që këtë bëshlëk, këtë mangësi, këtë kaos, këtë kollapsë që përkryon reforma ta zidë shkolla magistraturës, duke e rënduar në bitë cilësin, dhe kjo është diçka shumë e rëndë për faktin e thjeshtë, se në rrasë se do ullësht cilësin e magistratve, pas 10 vitesh, ti do i detyruar të bësh një reform për ta rregulluar. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që sistemi i drejtësisë të ketë përsëri probleme për të ketë përsëri mungesë besimi. Bëhet shumë mirë që bëhet një reform, bëhet shumë mirë që bëhet vetingun, por pse nuk i llogarisni të gjitha mënyrat? Dhe mbi të gjitha, a mos është ky një eksperiment i shëmtuar për të cilin në rast se do kishte sukses, do e përqafonin dhe do e menin dhe shtetet e tjera, asnjë shtet nuk pranon të bëjë më një reformë të tillë në këtë formë që ka bërë Shqipëria dhe minimalisht vetëm me këtë kriter, që ndronë fakti që nuk ka sukses. Zotë Beshe, që ku ka filluar të bjerë cilësia e magistratëve? Cilësia e magistratëve... Kime realista, nëse përdoj, dhe... jeni përdit në kontakt, disa Je... vërtyre e njini, kene bashkëpunuar me ta, por... Jo vetë majqë, por kam qënë dhe disa vite lektore Kështu në shkollë në, shumë në magistraturës, por të pak të në shtatët vitet e fundit duke se cilësia e magistratëve pra, sa po vjen dhe po bje pa filluar reforma, në momentet e fillimit e reformës, fakti që reforma konstatoj që në hapat e partë të saj, që nuk ishte planifikuar saktësisht nga uh, hartusit dhe, ekspone... dhe ekspertët e lartë të saj, me nduan që bështë lëkën e kryua në sistem të azënsoj me rritje në numri të magistratën në shkollën e magistraturës. Pra, e mba e vitën parë një, një miguim, konkurojmë, dhe ishën 200 studentë për dhirë dëndërë për 10 vënde, pra 5 përkurorë, 5 gjyqtarë. Sot që flasim, uh, se si kur ti marim vetëm në krehasimin e atyre që konkurojnë dhe atyre që fitojnë. Më dhe, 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 dhe e shon, dhe e 8, që ndryshon dhe kishe vitë që ishën 8, kishe vitë që kishe 3. Në, në varsit të nevojave pa. që kishtë e sistemi, sepse uh, shkollë e magistraturës në vetë vete është një para emrim i gjyqtarit dhe pa. i prokurorit. Dhe dikush që fiton shkollë e magistraturës, uh, pa tjetër që është i emruar që në momentin që fiton shkollë magistraturës, e magistraturës, përkurorës e sepse duhet kuptojmë që nivelli nuk është aqi ullës atë ngelin në shkollë magistraturës. Dhe për këtë arsye, shkolla magistraturës logaritë vëndet bosh në sistem për të përsaktuar kandidatët që ajo duhet ketë në uh, uh, programet e saj studimore. Pra, vetën fakti që vite më parë konkuronin 400-500 persona dhe fitonin maksimalisht 12 persona dhe sot që flasim konkuronin po të njëtit persona dhe fitonin 60 dhe në 80 persona. Gjdo vit, 60-80 gjdo vit. Sigurisht që të cilësia bje cilësia do bjerë. Duket se mangësit në konkurime, duket se mangësit në cilësine dhe të atyri që konkurojnë, shkolla magistraturës e zidh duke letësuar kriteret në kurris të cilësis.